Dua të kalojmë pak në raport me Kosovën. Pa folur për samitin, dua që të shojmë një foto. Ditë në sot me ajo që ka bërë Gjiron e Rjetit është një foto e tillë. Kryeministri Edi Rama, shikojnë ju lutem, Kryeministri Edi Rama i ullur, i jep dorën Albin Kurtit, me zi jep dorën. Aty është bërë një bised rreth 5 minuta me O'Brienin, dërguarin e Shteteve të Bashkuara, me Chris Hill, ambasadorin Amerikan në Beograd. Rama nuk ka folur, Rama ka qenë i ullur, duket si kur ka një gjuhë trupi që është krejtësisht distancuese nga Kurti. Është një video goxha e gjatë në fakt, rreth 5 minuta që është komentuar dhe është dhënë. Ja, kjo është video. Të lutem ta shikojmë sepse është gjuha e trupit që flet. E shikon, nuk flet në asnjë moment me Kurtin. Kurti vazhdon bashkëbisedimin me të tjerët. Nuk flet me Kurtin, përveç se i ka dhënë dorën i ulur, nuk ka asnjë komunikim tjetër me të. Si ju duket një njerëz i paedukuar, njëri arrogant që përfaqëson gjithë shqiptarët. Çfarë them, kjo nuk është, shiko. Edhe një herë i them, tani, sepse është po i njëti Ram që takohet me Varhelin. Është inferior, është inferior. Është një njeri që Kurti i ka mbyllur sytë dikur nga mbrapa kur e takonte. Është një njeri që ka një komunikim të ngrohtë dhe fizik me njerëzit. Është Ballkanas, është evropian në komunikimin e tij, nuk është distant i ftohtë sikur të jetë nordik. Ky komunikim me Kurtin flet për ju dhe çfarë tregon? Çfarë raportesh janë? Ky është kjo lloj sjelljes në vazhdimin e valleve. Po të ishte ansambli i këngëve dhe valle popullore të kohës komunizmit, ai mund të ishte edhe valltar. Se për këtë e qan ose mund të binden ai vegle. Tani kjo lloj si të ndërkombëtarëve dhe një sjellje e tillë me Kurtin. Ka problem fare. Është Shqipëria dhe Kosova, se nuk janë të dy në një kafe dhe personalisht janë allnuar dhe nuk flasin. Aty përfaqëson njëri Republikën e Shqipërisë, tjetri Republikën e Kosovës dhe secili përfaqëson shtetet e tyre. Është Shqipëria dhe Kosova në lojë, nuk është nuk janë dy vende që... Po tani... Si e lexoni në këtë kontekst? Kjo është shumë e lexueshme, s'ka që lexon, çfarë konteksti ka kjo? Dhe nuk të zbërthejmë asgjë. Ne shikojmë kryeministrin ton, dhe kjo tregon dhe degradimin ton si shoqëri, që pranojmë gjithë shka, i cili shfaq një arrogancë, dhe arrogancë është ignorancë, që është në gjë e madhe, është ignorancë, ka ikur në emër të shqiptarëve, se është kryeministri i Shqipërisë atje, të një vendi që është Kosova, që është janë realisht populli që ka vuajtur shumë, dhe jo para 100 vjetës, para pak vitesh, i spastruar, i dhunuar, i përdhunuar, i përçodnuar nga gjitha gjërat. Dhe kryeministri i Shqipërisë, institucioni i kryeministrit të Shqipërisë, atë duhet ta përqafojmë, duhet t'u tregoj dhe si mesazhe europianëve që ky është njeriu im, ky është vllai im, ky është shpirti im. Jo të rri me një arrogancë. Po ky është një njeri narcist, është një njeri me shtrëgullime patetike të identitetit. Se po tjetë në një huaj europian, në një amerikan, a i do të qohet, do t'i lëpihet, do t'a puthi, do t'a përqafoj. Pra, pull me të huajt dhe skifter me njerëzit me popullin e vetë, i cili paguan, i cili e mban me taksa, i cili e ushqen një mësus vizatimi, e ka bërë superstar, e ka bërë që të bëjdhen e për Europë me avione. Kjo nuk është faja ti. Unë vazhdoj me këtë tezë. Dhe e kanë të bindur, ndash të votojnë, ndash mos votojnë hiç shqiptare. Ky është një tezë, ky është degradimi i shoqërisë shqiptare, sa ai atje shkon në emër të kryeministit, po të ikte ai si Rama, si një individual, si njëri që bën të art, puna ti provokon, provokon, kjo do ishte komplet gjë e tij private e njeriu që bën atë që do të bëj. Po kryeministri, kjo nuk është sjellje institucionale kryeministrore. Dhe kjo është një gjë që do ta shesë ai tash nëpër studio, se këtë ka, se këtu është bërë gjithçka me para, që do thotë se Rama rri kështu, se Rama vishet kështu, se Rama është kështu. Pra kjo është ajo komedia dhe tragjedia që ka pushtuar. Njerëzit janë zgjuar se ne të studiove dhe kështu që ne në studio mund të vi çfarë duan. Por njerëzit në fund, njerëzit janë shumë herë më të zgjuar se ne na fusin dhe ne në skaner dhe na vënë epitetet që meritojmë. Por Rama sot me gjithë këta njerëz bashkë dhe ne këtu është kryeministri i këtij vendi. Dakor, është kryeministër me votë. Ky është një kryeministër me votë. Këto vota të blera e të dhëna dhe të pa blera, atëherë shqiptarët edhe me blerje, edhe pa blerje, janë dakord që të kenë një kryeministër që i rrin vendit Kosovës në këtë mënyrë. Dhe Vučićit i thotë vllajem, e bërrego. Jo, se edhe për Vulin ka mbajtur një qëndrim të fortë ai sot. Shikojeni që fytyrën që ka ata për të kuptuar se Rama është një është për ata që kanë qenë nga afër, është një tragjedi që bën kryeministri i këtij vendi, po ky vend është mësuar me tragjedi. Ky e filloi me Koçit Zozën që bënte Teneqe, bënte Tigane, Kusia, vrau gjithë aristokratët shqiptar dhe u bë kryeministër. Kjo dhe ne nuk ikëm nga kjo simptom.
Ky nuk bënde Tigane, bënde i vizatonte. Tigane dhe u bë kryeministër. Mund të ekzistojë një tezë që ai diçka di, sepse duke qenë se ai diçka di dhe do të jap një sinjal Albin Kurtit. Po ja mund të di që Albin Kurti nuk po bën detyrat e shtëpisë për t'u antarësuar në Kije dhe ditën e nesërme nuk merret fare parasysh për të marrë një vend Kosova, sepse një asociacion i dha dhe sot nisi një letër ministria jashtme e Kosovës duke thyer çdo afat kohor për të nisur diçka, një tezë më të saktë për asociacionin, po.